Përfytyrime mitologjike, gjetje arekologjike Apolloni. Nike fluturuese, doreza e një vazo bronzi, prodhim korinthian. Gjysmës së dytë të sheg. Vip, eson. Zeus i Dodonës. Figurin prej bronzi prodhim korintas. Gjysma e dytë e. Shekullit të gjashtë para, eres, son. Broke nga Atika, prezanton Sphinx, fundi I shekullit 7 para eres son. Dionisi si aktor, krater italik me figura të kuqe nga qereku I pari. Shekullit. 4 para, eres, son. Krater Apulian I filimit të shekullit 4 para, eres, son. Amorf nga Atika e pikturuar zi, mesi I shekullit. 6 para, eres, son. Vazo Atikase e mesit të shekullit 6 para, eres, son. Kalorësi I Apollonit, relief I shekullit. 3 para, eres, son. Kok memeri I Artemisës, shekullit. 3 para, eres, son. Afrodita në mes grifonve, stel Apolloniate e sheg. 3, 2 para, eres, son. Personifikimi I lumit Aos, burim jetë dhe prosperiteti për Apollonin shekulli 4 para, eres, son. Shtiz hedhës. Figurin prej bronzi e prodhimit Korintas, gjetur në lartësin 101 gjysma e 2 të shekullit 6 para, eres, son. Olpe e prodhimit korintik fundi I shekullit 6 para, eres, son. Perëndesha Athena duke ndjekur gjigantin Enceladus. Amfora e zezë Atikase nga mesi I shekullit 6 para, eres, son.